Sot rres dhe thorës 11 nga klinika e Shkupit në repartin e neurokirurgjisë të Spitalit Klinik të Tetovës. Sot u transferu tek ne, domethënë zotri Ziadin Sela është në gjendje stabile, domethënë jashtë rrezikut për jetë, për momentin trajtohet konservativ dhe shpresojmë që kështu të shkojë, edhe mendoj që brenda disa ditëve gjendja e tij do të jetë stabile dhe do mund të lëshohet në shërim shtëpiak. Në bazë të lëndimeve trupore, sigurisht që do të bëja akoma konzilium të mjekve të spitalit klinik, shpesh se brenda disa ditve, dhe me thonë, do shta edhe 5-6 ose 1 javë, do të mund të shkoj në shërim shtëpiak, dhe asë të kështu vazhdojnë të shkoj puna mirë si që është për momentin.